Lutje kundër frikës. Zoti do të veprojë në mënyrë që armiqt e tu, që ngrihen kundër teje, të munden para teje. Do të dalin kundër teje në për një rrugë, por do të ikin para teje në për 7 rrugë. Ligji për të rinë 28, vargu 7. Unë qohem sot dhe në emër të Jezus Krishtit, unë refuzoj çdo formë frike, pasi Zoti nuk më ka dhënë një frymë frike dhe skllavërie, por një frymë biri, prandaj unë bërtas, Abba u At. Atë qiellor, në emrin e birit tënd, Jezu Krisht, unë vi sot kundër çdo beslidhjeje që kam bërë me shpirtrat e frikës, dhunës, panikut, dyshimit, pasigurisë, shqetësimit, trazirave, histeris, mendimet agonizues, barve dhe ngarkesave, shqetësimi racional, shtypja, ndjeshmëria e tepërt, ankthi, depresioni. Unë gjithashtu, kundërshtoj dhe jam kundër çdo aleance me fantazmat që janë demonët e dukshëm. Kundërshtoj simptomat e ankthit, mendor dhe fizik, si rrahje dhe parregullat të zemrës, djersitje, djersitje të ftohtë, adrenalinë e kontroluar nga paniku, sulme paniku, dridhje të pakontrolluara, gjunjë të dobët, sulme të fiktit, të përzierja, tharje të gojës, gulqim, frymëmarrje, mbytje, ose shtrëngim në fyt, ose gjoks, marramëndje, humbje të oreksit, vështirësi në gëlltitje, dhimbje në gjoks, dhimbje stomaku, nervozizëm, shqetësim, të qara, makthe, tremje nga zhurmat e papritura, ngërçe, diarre, raskapitje, si dhe çdo ill i frikës dhe të gjithë shpishtrave që ndikojnë në zemrën time, mendimet e mia dhe trupin tim. Në emër të Jezu Krishtit, unë i lidh këto shpishtra dhe shkëputem prej tyre që nga kjo ditë e tutje. Unë anulloj të gjitha beslidhjet dhe lidhjet që kam bërë me djallin, si fizikisht, shpirtërisht ose në ëndër, dhe duke bërë këtë, unë pres të gjitha lidhjet e shpirtit tim me frikë në të gjitha nivelet. Unë deklaroj të pavlefshme gjithçka që përfaqëson një aleancë midis meje dhe këtyre shpirtrave të frikës, panikut dhe dhunës. Në emër të Jezus Krishtit. Po, shkatëroj të gjitha mallkimet që kanë bërë kundër vetvetes. Në emër të Jezusit, unë shuaj të gjitha fjalët negative që kanë shqiptuar në një gjendje frike dhe shqetësimi. Është shkruar, emri yt Zot është një kullë e fortë. Të drejtët vrapojnë tek ti dhe ti do t'i strehosh. Prandaj, Zot, unë e di që ti do të më ndihmosh në nevojën time, më ngri lart me të djathtën tënde dhe më shliro nga prangat. Unë po të kërkoj ty o At, sepse është shkruar, Zoti është i mirë, është një fortesë në ditën e fatkeqësisë. Ai njeh ata që kërkojnë strehje tek ai. Por me një përmbytje të madhe, ai do të kryejë një shkatërrim të plot të vendit të tij dhe armiqtë e tij do të përndiqen nga terri. Nahumi 1, vargu 7 dhe vargu 8. Zot, unë të falenderoj që tek ty mund të dorëzoj të gjitha ngarkesat e mia. Zot, të falenderoj sepse zgjedha jote është e lehtë. Zot, unë të lavdëroj dhe të bekoj në emër të Jezusit, që ti sot do t'i japësh shpirtit tim paqe dhe trupit tim çlirim nga çdo frikë. Unë jam tempulli jot, prandaj për zë çdo vjedhës të gëzimit dhe mbushem sot me ujin e freskët të frymës. Unë shpall që në emrin e Jezus Krishtit jam e shëruar, e çliruar, e bekuar. Jam drita e Perëndis, ku nuk ka as gjë nga errësira. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Dhe unë sot shpall nga thellësia e shpirtit. Rroft Zoti, i bekuar qoftë emri i tij për jetë, që më shliroi nga makthi i errësirës. Amen.